Heidi Baci, një nga banoret më të komentuara në Big Brother, do të largohet sot nga shtëpia e famshme për disa minuta. Lajmin e bën të ditur vetë produksioni duke njoftuar se Heidi do të dalë nga shtëpia për të shkuar në studion e ftesë në 5, ku do të japë një interviste ekskluzive. Dalja e saj nga shtëpia do të jetë monitoruar me kamera. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.